disa njerë të papërgjeshëm, rogoqa, që e fliqin natyren, kanë qitë këtu, kanë prej gjonë, Zabel Konal, shatin më dhe përë, qëfë, parishna. Ofër 10 frimi që i kanë prej, a i kanë prej këtu, a i kanë prej, tjetër kone i kanë prunë e eshtë, në të këtë dishe shë ka bo. Po pëllë i preshtë, su kur masakër me bo, sa eshtë në janë këtu. Dhe deri për shkanë që shtu me ishtëna. Pas as me traktarë su përhypi kësaj dhe rezek për ishtëna. Te këtu dijen, a i kam prej, apo plonës ati kanë prunë këtu i kanë hullë, nuk e di. Këtu dhe një kërpeshur shtu. U i kam pi këtu, njerëzit e preshtë.